Disa pjesë të mbretërisë së bashkuar janë përfshirë në trazira që kur tre vajza u vranë dhe disa të tjera u plagosën në një sulm ethik në një klasë vallëzimi në qytetin veri perëndimor anglez të Southport. Autori dyshuar më vonë zbulua se ishte Axel Rada Kubana, një 17 vjeçar i lindur në Wales nga prindër ruandez. Por protestat si kundër përgjigje ndaj sulmit morën një dimension krejtësisht tjetër, duke u shndërruar në një konflikt etnik apo dhe racor. Vendstrehimet e azil kërkuesve u doqën, ndërtesat publike u dëmtuan dhe stacionet e policisë u sulmuan. Të maskuar, kryesisht burri aziatik u pan dhe në videot e shpërndara në rrjetet sociale duke ecur në përrrugë. Por si u kthye një sulm ethik i kryer nga një 17 vjeçar me prindër të krishterë në trazira të drejtuara kryesisht kundër muslimanëve, ligjet britanike për mbrojtjen e të dhënave fillimisht e penguan policinë të publikonte emrin e të dyshuarit për sulmin ethik, një të mitur, të cilin e djathta ekstreme e shfrytëzoi. E djathta ekstreme, thot Deutsche Welle, në mungesë të një emri për sulmuesin, kishte mundësinë të fajsonte armikun e saj të preferuar, emigrantët musliman, që ndezi një shkëndij frike dhe urrejtje. Në kohën kur gjyqtari hodhi anonimitetin e sulmuesit, e djathta ekstreme e re dhe e vjetër e Britanisë kishin marrë një rrull të mjaftueshëm për fushatën e tyre, kryesisht në internet, thot ajo. Hope Not Hate, një organizatë bamirëse kundër racizmit, tha se e djathta ekstreme kishte organizuar një sër protestash në të gjithë vendin, kundër emigrantëve, muslimanëve dhe multikulturalizmit, dhe ajo që ndodhi ishte vala më e keqe dhunës e ekstremit të djathtë në Mbretërinë e Bashkuar që nga lufta. E djathta e re ekstreme në vend përbëhet nga tre grupe më të vogla, shpesh aktori individual që janë fenomene të internetit. Ata kanë ndikim të madh për shkak të aftësisë së tyre për të tematizuar disa ankesa legjitime në internet, por kryesisht përdorin mediat sociale për të nxitur fanatizëm kundër emigrantëve dhe muslimanëve.